shumë sa kanë bërë për ndërtimin e shtetit të tyre të pavarur, për bashkëjetesën në harmoni që kanë treguar, si edhe për vizionin europian të së ardhmes së tyre. Dëshiroj t'ju dërgoj nderimin dhe përshëndetjet e mia të gjithë shqiptarëve në Maqedoni, për përgjithshmërinë e madhe që kanë shfaqur, si edhe për kontributet që vazhdojnë t'japin për zhvillimin e vendit të tyre të përbashkët shumë etnik. Dëshiroj të përshëndes gjithashtu të gjithë shqiptarët e Malit të Zi, në luginën e Preshevës apo në diaspor, për gjithçka që ata kanë bërë dhe bëjnë në ruajtje të identitetit tonë kombëtar dhe kulturor. Të nderuar të pranishëm, të nderuar bashkëqytetar të mi. Detyrat dhe përgjegjësitë e presidentit të Republikës janë shumë të nderuara dhe deri ditën e fundit të mandatit tim presidencial, ato do të udhëhiqen vetëm nga ligji dhe kushtetuta. Jam i bindur se vetëm kështu do të mund ta shpërblej vlerësimin e marrë nga qytetarët e vendit tim. Vetëm kështu do të mund të respektoj vullnetin e tyre dhe vetëm kështu do të mundohem të kontribuoj që zëri i tyre të marrë vlerën e merituar. Rroft për jetë Shqipëria dhe shqiptarët, ka qenë ky fjalimi i presidentit Nishani në momentet që ka marrë detyrën si kreu i shtetit. Ka qenë një fjalim në kuvendin e Shqipërisë në 2012. Nishani ka qenë presidenti i Republikës së Shqipërisë i 6-ti për një mandat pra 5 vjeçar nga viti 2012 deri në vitin 2017. Ju po ndiqni ish presidentin Mojsiu, i cili ka kryer nderimet në sallën Skënderbej në presidencë, me cilin jemi lidhur drejt për drejt dhe tani është duke lënë shënim në bllokun e kujtimeve për nder të ish presidentit Nishani. Ka përfunduar zoti Mojsiu, duke u larguar tani. Ndërkohë omazhet për zotin Nishani nisën që ditën e djeshme në presidencë. Arkëmorti u vendos në sallën Skënderbeu, ku familjarët kanë pritur vizita dhe omazhe nga të afërm, miq dhe dashamirës të ish presidentit. Omazhe që zhvillohen për 2 ditë me radhë. Edhe sot, ditën e njëjtë, ka nisur nga ora 10 dhe deri në orën 12 do të zhvillohen nderimet sipas ceremonialit dhe protokollit të shtetit. Arkëmorti i presidentit Nishani do të lërë presidencën në orën 12 për t'u drejtuar varrezave të sharrës për ceremoninë e varrimit. Referuar programit të ceremonisë omazheve në nder të ish presidentit Republikës Nishani, dita e djeshme, pra e mërkura, ka qenë mbritja e trupit të zotit Nishani në Tiran, herët në mëgjes, ku vendosë më pas në institucionin e presidencës në salën nga ku jemi me pamje dhe drejt për drejta. Paraditja bërë shënimin e omazheve në orën 10 deri në orën 14, shohim zotin Topi tani, ish presidentin e Republikës që ka kryer nderimet e tij. Duke vjuar pra referuar ditës djeshme, paraditja omazhet nisën nga ora 10 deri në orën 14, ndërsa pasdite nga ora 16:30 deri në orën 22, ku familja ka pritur vizitat e rastit dhe omazhe nga të afër, miq dhe dashamirës. Ndërsa sot omazhet do të përfundojnë në orën 12 sipas ceremonialit dhe protokollit të shtetit. Dhe pas orës së 12, arkëmorti me trupin e presidentit Nishani, shoqëruar nga kortezhi mortor, do të shkoj në këmbë deri tek ura e lanës, pastaj niset drejt varrezave të sharrës, ku zhvillohet ceremonia e përcjelljes për në banesën e fundit. Do të ketë ceremoni pra të varrimit dhe fjalime lamtumire, do të jetë treka mortore në nderim të ndjerit ish presidentit Bujar Nishani. Ka ndruar jetë në moshën 56 vjeçare, prej më shumë se një muaj i transferuar nga spitali Shefqet Ndroqi në një spital në Gjermani për një trajtim më të specializuar, por si pas mjekve atjera në gjëndje kome.
Nishani ushtruan në sanatoriumin e Tiranës, ish sanatoriumin e Tiranës, në datën 20 prill, për shkak të komplikacioneve të një pneumonie të mbivendosur mbi fibrozat post-Covid në mushkëri. Dhe një ditë më pas, tre ditë më pas, në fakt në 23 prill, u zhvendos në Gjermani. Teksojmë që vuante nga një sëmundje autoimune në mushkëri dhe nuk arriti të i kaloj pasojat që virusi COVID-19 i kalon në organizëm. Shohim zotin Balla tani, kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste që kryen omazhe, ndërime, takon familjarët e ish-presidentit Nishani. Në fakt, zotin Nishani është i dyti ish-president shqiptar pas Ramizalis që ndajt nga jeta, ish-presidenti par pluralist pas të viteve 90, Ramizalia u përcoll në datën 9 tetor 2011 për në banesën e fundit, ndërsa omazhet për ndetë tij u zhvilluan për një orë në shtëpinë qendrore të ushtrisë. Dhe natë